Arbër Çekaj, 48 vjeçari shqiptar, i cili akuzohet se qëndron pas trafikut të 613 kg kokainë nga Kolumbia në Maminas, fshihej prej 2 muajsh në qytetin Wiesbaden në Gjermaninë Qendrore. Ai është arrestuar orët e para të mëngjesit të së premtes, ndërsa për të ka nisur edhe procedura e ekstradimit. Çekaj, në momentin e ndalimit, është prezantuar oficerëve të policisë me Generalitetet Arbër Jansen, mbi emër të cilin ai e përdor pas martesës me bashkëshorten e tij holandeze. Pas ndalimit në Wiesbaden, agjentët e Interpolit e kanë dërguar atë në Düsseldorf, aty ku edhe ka dalë para gjykatës duke u njohur me kërkesën për ekstradim. Prej disa javësh agjentët shqiptar të policisë kriminale ndodheshin në qytetin Hessen të Gjermanisë, aty ku është edhe lokalizuar si vendodhja e fundit e Arbër Çekaj. Pas kësaj, vëzhgimet në teren me policinë gjermane, njësinë e Interpolit dhe zyrën federale të kriminalistikës në Gjermani, u arriti që ai të prangoset në Wiesbaden ditën e djeshme duke mos bërë rezistencë. Nëse gjykata në Düsseldorf do të aprovojë kërkesën e Ministrisë Shqiptare të Drejtësisë, atëherë pritet që brenda 40 ditëve Çekaj të ekstradohet drejt Shqipërisë për të përballur me drejtësinë në lidhje me akuzat për trafik ndërkombëtar droge.